Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues, ju përshëndesim nga studio e Radio Marisë këtu në Prishtinë dhe ju ftojmë në këto çaste që të lusim së bashku kurorëzën e mëshirës hyjnore. Ia paraqesim Zotit të gjitha nijetet e juaja. Në emër të Atit e të Birit e Shpirtit Shenjt. Amen. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Besoj në Hyjin. Atin e Gjithëpushtetshëm, Krijuesin e qiellit e të tokës, e në Jezu Krishtin, Birin e Tij, një të vetmin Zotin tonë, i cili u zu për virtyt të Shpirtit Shenjt, u lind prej Virgjrës Mari, pësoi mundimet nën Poncin Pilat, u vu në kryq, vdiq e u varros, zbriti në ferr, Të tretën ditë u ngjall së vdekuri, u ngjit në qiell, rri në të djathtë të Hyjit, Atit të Gjithëpushtetshëm. Andej do të vijë për të gjykuar të gjallët e të vdekurit. Besoj në Shpirtin Shenjt, Kishën e Shenjtë Katolike, Shoqërinë e Shenjtërve, faljen e mëkateve, ngjalljen e korpit dhe jetën e pasosur. Amen. Ati i amshueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjninë e Birit tënd fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Ati i amshueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjninë e Birit tënd fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Ati i amshueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjninë e Birit tënd fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. At i Amshueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjninë e Birit tënd fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. At i Amshueshëm, po ta kushtoj trupin, gjakun, shpirtin dhe hyjninë e Birit tënd fort të dashur dhe Zotit tonë Jezu Krishtit. Për shpërblim të mëkateve tona dhe të botës mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. Për hir të mundimeve të tij plot dhimbje. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. O Hyj i shenjtë, i shenjtë dhe i gjithëpushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. O Hyj i shenjtë, i shenjtë dhe i gjithëpushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. O Hyj i shenjtë, i shenjtë dhe i gjithëpushtetshëm, i shenjtë dhe i pavdekshëm. Ki mëshirë për ne dhe për botën mbarë. O gjak e ujë që shpërtheve prej zemrës së Jezu Krishtit si burim i mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O gjak e ujë që shpërtheve prej zemrës së Jezu Krishtit si burim i mëshirës për ne. Unë besoj në ty. O gjak e ujë që shpërtheve prej zemrës së Jezu Krishtit si burim i mëshirës për ne. Unë besoj në ty. Të dashur dëgjues, tani po lusim thirrjet drejtuar mëshirës hyjnore. O Zot, ki mëshirë. O Zot, ki mëshirë. O Krisht, ki mëshirë. O Krisht, ki mëshirë. O Zot, ki mëshirë. O Zot, ki mëshirë. Ati prej qiellit Hy. Ki mëshirë për ne. Biri shpërblyes i botës Hy. Ki mëshirë për ne. Shpirti i Shenjtë Hy. Ki mëshirë për ne. Trinia e Shenjtë një i vetmi Hy. Ki mëshirë për ne. Mëshira hyjnore që buron nga krahrori i Atit. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore, atributi më i madh i hyjnisë. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore, mister i pakuptueshëm. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që buron nga misteri i Trinisë. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që asnjë mendje engjëllore as njerëzore nuk ka mundësi të shqyrtojë. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore prej së cilës buron çdo jetë dhe gëzim. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore më sublime se qiejt. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore burim i mrekullive të habitshme. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që zbret në botë në personin e Fjalës së mishëruar. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që rrjedh nga plaga e hapur në zemrën e Jezusit. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore e mbyllur në zemrën e Jezusit për ne e sidomos për mëkatarët. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore e pashqyrtueshme në themelimin e Eukaristisë. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që themelove Kishën e Shenjtë. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që themelove Sakramentin e Pagëzimit. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që na shpërblen përmes Jezu Krishtit. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që na përqafon sidomos në çastin e vdekjes. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që na dhuron jetën e përjetshme. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që përcjell çdo çast të ekzistencës sonë. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që i kthen mëkatarët. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që na mbron nga flaka e ferrit. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore, mrekulli për engjëjt dhe e pakuptueshme për shenjtërit. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore e pranishme me të gjitha misteret hyjnore. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që na ngre nga çdo mjerim. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore burimi i gëzimit tonë. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që na thirre në ekzistencë nga hiçi. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që i përqafon të gjitha veprat e duarve të tua. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që kurorëzon të gjitha veprat që janë dhe do të jenë. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore në të cilën të gjithë jemi të zhytur. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore, ngushëllimi i ëmbël i zemrave të dëshpëruara. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore në të cilën zemrat pushojnë dhe të frikësuarit gjetën paqe. Unë besoj në ty. Mëshira hyjnore që frymëzon shpresë kundër çdo shprese. Unë besoj në ty. O Qengji i Hyjit që shlyen mëkatet e botës. Na fal ne, o Zot. O Qengji i Hyjit që shlyen mëkatet e botës. Dëgjona ne, o Zot. O Qengji i Hyjit që shlyen mëkatet e botës. Ki mëshirë për ne. Zoti është i dhimbshëm dhe i mëshirshëm, i ngadalshëm në zemërim dhe plot butësi. Për këtë do ta thërras përgjithmonë mëshirën hyjnore. Të lutemi. O Hyj, mëshira jote s'ka mbarim, e dhembshuria jote është e pashtershme. Sille shikimin tënd të mëshirshëm mbi ne, shtoje ndër ne veprën e mëshirës, që mos të dëshpërohemi as në tundimet më të mëdha, por gjithmonë e me shpresë të madhe të mbështetemi në vullnetin, dashurinë dhe mëshirën tënde të shenjtë, nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin, Mbretin e mëshirës, që me ty dhe Shpirtin Shenjt e tregon mëshirën në shekuj të shekujve. Amen. Në emër të Atit e të Birit e Shpirtit Shenjt. Amen. Të dashur dëgjues, patët mundësi që së bashku me ne të lusim kurorëzën e mëshirës hyjnore. Ia paraqitëm Zotit të gjitha nijetet e juaja. Na ndihmoftë të gjithëve kjo lutje, kudo qofshi, qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.